Atëherë përshëndetje gjithëve. Sot do ju tregoj një rast që më ka ndodhur këtu. Te kjo kolonia këtu ka vazhduar pjelljen bleta punëtore. Kjo ka më shumë se 15 ditë që unë nuk e kam hapur. Edhe kur e hapa e pash para 2-3 ditësh, pash që si shikohet nëse vini re se kanë bërë 3-4 pjellje në një vend, siç është ky rasti këtu. Atëherë du ta dini se aty nuk ka mbretëresh, pavarësisht se bleta është shumë e qetë. Shikoni si duken. Bleta është shumë e qetë dhe ti thua ka vazhduar, kolonia është në rregull, por po ta shihni me vëmendje, tu ka 3-4 vezë në një qeli, kjo do thotë se këtu nuk ka mbretëresh. Si mund ta shpëtojmë këtë? Atëherë unë nga shumë bletarë, sidomos shqiptarë, kam dëgjuar se kjo mënyra nuk shpëtohet, kjo lloj kolonie nuk shpëtohet. Kështu që kësaj kolonisë duhet të merret edhe të shkundet përpara, edhe që të iket shpërndahet tek kolonitë e tjera, edhe nuk do ketë probleme, por kjo kolonia shkatërrohet. Unë këtë mënyrën e kam përdorur para 3 vitesh, ky është rasti i parë mbas 3 viteve tjera, unë kam 6 vite që merrem me blet, që më ka ndodhur, te koloninë e kam lënë mbi 1 muaj që se kam kontrollu fare. Edhe kur e pash se kishte ndodhur kjo, habita dhe thash si me vepru. Tani unë nuk do e bëj këtë mënyrën, kam dëshë që ta shoh se si mund të arrim me shpëtu. Se ka njerë duhet dhe me provu gjëra dhe me dështu nuk është problem. Thjesht me mësu diçka të re. Unë te kjo kolonia këtu i pata shkundur bletët, kështu një dëgjova tek një bletar i huaj, që shkund komplet koloninë jashtë, e vendos kosherën bosh, siç është kosherja e lën bosh. Tu futet kolonia brenda dhe ndalesh 1 ditë, 2 ditë pa korniza fare dhe pjelljen e ndalon bleta punëtore pjelljen. Pastaj kur vendosësh korniza, do marrësh një kornizë me pjellje ditore nga një koloni tjetër, t'ja vendosësh në mes dhe vendosësh dhe korniza tjera. Edhe këtë e provova. Në moment që e lash 2 ditë, i vendosa korniza tjera, dita parë i vendosa, e mbylla, kur i kontrollova ditën tjetër, pash që përsëri kishte vazhduar pjelljen bleta punëtore. Edhe nuk e kishte ndaluar pjelljen. Atëherë ç'a më i bë? Pastaj unë mendova të bëj një mënyrë tjetër. Shkova tek një koloni e vjetër që ua kam treguar që ajo bleta ka deshë të ndrojë mbretëreshën. Mora të mbretëreshën e vjetër, e futam një kafaz. Se di e tham një kafaz këtu aty t'ja tregoj. Jo kafaz që futet mbretëresha që do ta vendosin, janë disa kafaz tjerë. Edhe e lash brenda, e futa këtu në mes dhe e lash brenda të kolonia. Një fjalë, kam vendosur 1 ditë para në orën 10 të mëngjesit, ja kam vendosur këtu brenda në kafaz vetëm mbretëreshën pa bletë tjera fare. Edhe pastaj ja kam lënë atë ditë gjithë ditën, të nesërmen në mbrëmje kur kam marrë nga puna nga ora 5, kam hap kafazin, e kam parë mbretëresha ishte akoma gjallë. E kam nxjerr mbretëreshën e vjetër nga kafazi, e kam lyer me mjaltë dhe e kam vendosur te kolonia. Edhe kur e kam hap, tani po e shohim jemi pas 2 ditësh. Unë e pash mbretëreshën, prandaj desha t'ua tregoja që edhe këtë rast të shpëtohen. Ose të paktën tek unë ka funksionuar, se tek shumë e dëgjoj se nuk funksionon kjo mënyra. Nuk funksionon, këto nuk pranojnë mbretëresh tjetër. Kështu që ja të tregoj, mbretëresha e vjetër është pranuar te kjo kolonia. Edhe ja tek po bën pjellje këtu. Ja tek është mbretëresha. Shikoni është shënuar, edhe po bën pjellje tani në momentin ku po bën pjellje e kemi kapur, ja tek është. Shpresoj të duket, është kjo mbretëresha e vjetër. Kështu që unë nuk e pata vrarë, e pata lërë, kur e pash të rastin, ja vendosa, edhe kolonia e pranoj. Se shumë thonë shkatroje nuk bën. Tani një pyetje që mund lindi nga shumë ju, po këto kornizat që janë me pjellje, shkojnë tek është mbretëresha. Po këto kornizat që janë me pjellje kaq shumë ditore, ç'a do t'ju bësh që janë me pjellje punëtore. Kjo pjelljen që e bën bleta punëtore të dalin komplet meshkuj. Kështu që unë do i marr këto kornizat, do i shkund, edhe do shkoj fus në frigorifer. Do i lënë në ngrirje 24 orë. Pastaj do i marr dhe do ja vendos prapë. Dhe në moment që do ja vendos prapë, ja dhe këtu ka pjellje prapë nga këto, por këtu ka dhe pjellje të vullosur, është një nga kornizat që unë e kam marrë nga ajo kolonia që mora mbretëreshën e vjetër dhe ja vendosa kësaj.
Edhe siç thash këto këtë që janë vetëm me pjellë që kanë bërë pleta punëtore që kanë shumë larva me një fjalë të, do i marr, do i vendos në frigorifer në ngrirje dhe pas 2 ditësh do ja vendos përsëri. Kështu që këto do vdesin. Edhe pastaj si t'ja vendos përsëri, kjo do i pastroje këto dhe do vazhdojë pjellin normal. Kështu që mbretëresha u pranua edhe kjo kolonia po funksionon. Kështu që edhe këto kolonit kështu që mund të shpëtohen, se shumë herë theme që nuk shpëtohen, nuk ja vlen, ose paktën kështu kam dëgjuar nga bletar, që thonë nuk ja vlen të shpëtohet ajo koloni, ose nuk shpëtohet, në fjalë nuk pranohet. Unë po ju them që shpëtohet, edhe këtu është një rast, që nëse nuk provoni gjëra të reja, vetëm fokusoheni te ato se çfarë thonë tjerët, kur s'keni për t'i kuptuar ca gjëra, s'keni për t'i mësuar. Kështu se siç pa thash, te kjo kolonia nga mbërbu kështu, edhe prova dhe 2 mënyra tjera siç u thash, e shkunda komplet kolonin jashtë, edhe lash kosherën bosh. Pas 2 ditësh vendosa korniza me pjellë ditore, se kështu e kisha dëgjuar se mund të bëje çibuk, por prap nuk funksionoi. Pastaj e mora mbretëreshën e vjetër e vendosa në një kuti. Janë ato që mund të mbash mbretëresha të reja kur dalin nga çibuku, dhe ja vendosa kolonisë. Dhe siç u pa, pas 1 dite përsëri këtë e kam lënë pothuajse 24 orë mbretëreshën brenda në kafazën koloni. Pastaj e kam nxjerrë në mbrëmje, ja kam bly me mjaltë dhe ja lash, edhe si shikohet është pranuar dhe ka vazhduar pjelljen. Kështu që kjo korniza që është komplet me këtë pjelljen që e ka bërë bleta punëtore, unë do ja heq. Edhe do e vendos në frigorifer që të vdesi kjo, pastaj do ja jap prapë mas 2 ditësh. Edhe këto e pastrojnë dhe vazhdon pjelljen normale. Te kjo nuk ka. Është komplet me nektar edhe me meshkuj, shumë meshkuj këtu. Normal që gjithë kjo pjellja që e bën bleta punëtore, këto gjithë meshkuj dalin, prandaj unë do ja heq, do ja vendos në frigorifer dhe do ja dhuroj pas 3-4 ditësh përsëri që ta pastroje. Edhe të vazhdojë pjelljen normale vetëm mbretëresha. Pastaj këtë mbretëreshën e vjetër normal që do ja zvendsoj, por thjesht për ta shpëtuar për momentin, kjo ishte një zgjidhje që unë e përdora. Nuk e di sa ju mund ta keni përdorur këtë mënyrë, ose keni përdorur këtë mënyrë, shkunda atje hiqe kosherën nga këtu, bleta shpërndahet nëpër koloni tjera. Por unë dosha të provoj diçka tjetër, thash, nëse mund ta shpëtoj, ma ka mënyra shpëtimi. Sepse kjo shumë mund t'ju duket e pamundur, por ja që funksionoi. Kështu që t'ja kaloni mirë, shihemi në një video tjetër. Nëse nuk provoni, nuk eksploroni, siç që kam thënë, unë gjithmonë eksploroj me bletë. Nuk bëj gjithmonë atë se gjej nga tjerë hidhe ose bëj se nuk bën, nuk funksionon. Më pëlqen që të rrezikoj nga një herë dhe të shoh se si mund të funksionojë. Nëse ka mënyra për ta shpëtuar, jo thjesht kape hidhe se nuk bën. Kështu që edhe kjo funksionon, mund të shpëtohet një koloni e tillë. Duk se edhe kjo këtu pa pjellje. Jo, kjo është edhe. Okej. Kështu që t'ja kaloni mirë, dëgjojmë në një video tjetër. Kështu që kush nga ju e ka provu diçka të tillë ose ka një mënyrë tjetër për ta ndaluar këtë, le ta bëjë një koment që ta provojmë ose ta mësoj edhe dikush tjetër se si mund ta bëjmë. Se nuk më pëlqen kjo gjëja kur thonë se nuk bën, prishe hidhe. Kështu që t'ja kaloni mirë dhe do shihemi në një video tjetër.